Në 100 vjetorin e themelimit të drejtorisë arsimore, ditëlindje jubile e cila përkon me festën e mësuesit dhe hapjen e parë të shkollës së gjuhës shqipe, Elbasani nuk do të mund ta festonte më mirë këtë ditë të shënuar në kuadër të festës së mësuesit, pjesës së cilës ka qenë edhe numri 1 i arsimit në vendin tonë, ministri Alindita Nikolli. Ti uroj 7 marsin të gjithë mësuesve, gjithë armatës së mësuesve dhe pedagogëve në gjithë Shqipërinë, një herësh duke u angazhuar në detyrën e lartë ministres arsimit dhe sportit, por një herësh si pjesë e qeverisë kryeministrit Rama, se do të bëjmë gjithçka të mundur në mënyrë që ky profesion i nderuar të vinë në lartësinë e misionit fisnik që ka sot çdo mësues, duke u ndier jo vetëm shumë më mirë në shkollat dhe në auditoret e universiteteve më të vlerësuar, por një herësh edhe personalitete ashtu sikur se ata janë në komunitetet tona. Gëzuar dhe një herë festën e 7 marsit dhe një herësh ju garantoj që do të jem bashkë me ju të nderuar arsimtarë pedagog për të vijuar me reformat e cilësisë në arsim dhe në edukim. Pas përfundimit të ceremonisë dhe vendosjes së luleve pranë memorialit të arsimit në nder të normalistëve të këtij qyteti, ministria Nikolla ka zhvilluar edhe disa vizita në ambientet të tjera shkollore me emër në qytetin e Elbasanit.